Ishte duam lidhur me proceset cilat ne po kalojme dhe lidhur me domosdoshmërin që të gjinte të zgjidhja në mënyrë që sa ma shpejt edhe mirë efikase të konstojme institucionet e Republikës Kosovës, para se gjithasht kuvendin dhe pastaj qeverinë e Republikës Kosovës. Mendimi ynë mbetet se ne do të respektojmë sistemin ton parlamentar, në mënyrë që shumica parlamentare në kuvend të vendos, mirë po pashtu, të regum nga dëshmërin tonë që t'jen pjese të bisedave, të konsultave dhe të mbështesim presidentin që bashkarisht gjejmë një zgjidhje. Unë sot s'mund t'ju flasë për zgjidhjen, sepse zgjidhja do t'jetë vullnet i gjitha palve edhe vullnet i koalicionit pas zgjedhor, që përfshin LDK-n, vetëvendosje, NAK-n dhe Nismën, por para zgjithash vullnet i Partisë Demokratike dhe koalicionit Partisë Demokratike, për arsye se ata dhe pse kanë dalë parti e parë, nuk kanë partner të koalicionit dhe nuk mund të qeverisin vendin pa siguruar shumicën në kuvend. Zotë Mustafa, të shkon takimet me presidentin, a hynë deri nesër edhe takimi me zotërin Taçi, edhe a mundet me pas një redefinim të marrëveshjes mes Vlanit? Ne nuk kemi biseduar akoma për redefinim, sepse konstatojmë që marrëveshja është stabile, që ne kemi shumicën, mirë po ne jemi në bisedat vazhdushme në koalicionin tonë, do të thotë me partnerët e koalicionit në mënyrë që të gjejmë zgjidhje dhe dalim prej kësaj situatë. A ka indikacione që zgjidhja do gjendet shpejt, zotë Mustafa? Unë besoj se zgjidhja do gjendet, mirë po pjesë zgjidhjes nuk mund të jetë vetëm partitë e koalicionit pas zgjedhor, pjesë zgjidhjes do të jenë edhe institucionet e pavarura, të cilat e kanë pruk të situatë dhe të shpjegojnë se si dalim prej kësaj situatë. Është pjesë zgjidhjes edhe PDP? Po jemi duke diskutuar atë, në qoftë se vlerësojmë se duhet edhe një hap tillë ta bëjmë, do t'ju njoftojmë edhe për një hap tillë, mirë po akoma nuk kemi vendosur për një hap tillë, por unë mendoj se gjitha institucionet duhet ta japin një zgjidhje dalin prej kësaj situatë. Zotëri Taçi po vazhdon me kërku një takim me juve, që a mundën ju më taku me ta pranani? Po ne konsiderojmë se takimet do t'i bëjmë në kuvend, dhe zotëri tha që është dashë të vjenë në parlament, sepse parlamenti është vendi ku ne duhet ta bëjmë takimin, pra arsyesë takimi duhet të bëhet ndërmjet deputetëve të kuvendit Republikës Kosovës, do të ofrohet zgjidhja edhe për deputetëve tanë, edhe për deputetëve të koalicionit të PDK-s, ndërkaq refuzimi që të vihet në kuvend dhe kërkesa që të bën takime në përzyra, për neve është i papranueshëm.